Pikrisht kjo, është koni pejes. Gati pak para martese. Që ka gjatë dikun 3 vjet. E kom përmend edhe në disa raste tjera. Tash që ka përfundu, po mdoket pak ndoshta jo e vendit me përmend, po flasim për eksperiencat e jetës. Kjo ka qenë ma gjatë, atjerat nuk e kam pasë rëndësinë e njëjtë. Po sigurisht çdo person që është bërë një herë pjesë e jetës tem ka pasë rëndësi. Që s'du me ahup kurnjanës me thonë, hej, ti e konë më rëndësishmë se ti jo. Thjesht ndoshta me fjesë nuk konë një moment ku të dy jemi konë shumë tri. Edhe pak a shumë e kemi lanë vetën me na udhëheqë dihush tjetër. Bëni qështu se qështu është mirë, bëni kështu se kështu është mirë. Që po mendoj se për shumë të kishë ndodhë në që të moshë, të dy kishim qenë pak ma vetëdijshëm se çfarë hapa me morë për jetën tonë dhe çka është më mirë për neve. Po gjithsesi nuk i bi kur pishman se janë eksperienca shumë të bukura që më kanë ndodhë në jetë, edhe pse dikur kam përfundu, po unë jam i mendimit se kur gjoha nuk zgjat për gjithmonë, që sa të zgjat, me rëndësi me kanë që edhe ko zgjatje e mirë. Unë jam shumë ndjeshëm, qaj shumë shpesh për shambull për cena edhe banale. Si i djejt bële një rast se kesh të familja në klinë dhe të tregu një rast shumë mati një për shambull gruja agjës. Edhe unë këtë janë isa me kajtë se kesh shumë rast i dhem shumë po kish kalu shumë kohë dhe veq e paramendova dhe pak ata bënë në hajgare me mu se të një mërën si në marë, a vëdhen he, a të dhem të a mërzite në kuptimin që si kur me më pas ndodhë në qatë moment shumë. Shumë diqka madhe se prej kina ekstrem shumë. Në anën tjetër jam i qetë, po i kam edhe në ato 5 minutat e mija ka njerë. Për shumë mami thotë, kër i ka këj 5 minutat e veta, lene. Êshtë gjallë perfekt, për qëta 5 minutat, lene, mami. edhe kjo pytje shumë i bukur, me një shumë përgjigje. Mas pari, se unë mendoj se vendi jonë është një moment shumë të mirë ku njerëzit mujnë me bodiqka edhe me mbritiqka, pikrisht për fazën e tranzicionit në për cilin po kalojmë, jemi një shtetë i ri, i cili po zhvillohet, njerëzit mujnë me thonë që ka dojmë, po Kosova nga vitin vitë po zhvillohet edhe ka për parem. Këto e vrejnë ma shumë të mërgjimtartë që kur vinë njëherë në vitë, nga vitë i kalu me vrejnë diferencen edhe dalimin se qysh është kohen vjetë edhe qysh është si vjetë. Kështë unë përmendoj se është një moment shumë i mirë me kontribu diqka edhe për vendin tonë. Një tjetër është për shembull televizioni që më ka pëlqyer dhe këmë thonë okej, që kjo është një moment i mirë i jetës tem ku une muj me përvu me ju fu televizionit edhe të shojmë apo më shkonë ose jo. Edhe po, që të janë kryesisht dy arsyet, edhe një tjetër është se kërkon, unë nuk e ndi vetën kaq mirë sa në Kosovë.